Mirëdita të ndëruar të zhgjuesimin në transmetim të drejtë për drejtë nga stadiumi Zahir Pajaziti në Podujev, ku do të zhvillohet ndeshja e kthimit të xhiros parë të rrethit të parë kualifikues të Europa Ligës ndërmjet skuadrës së Lapit dhe ekipit të njohur polak Wisla Kraków. Skuadra e Lapit takimin e kthimit të zhvillon në terren të vet fatkeqësisht pa paraninë e publikut për shkak të një dënimi të para 2 vjetëve nga UEFA. Por, sikur për të shtuar, për të rënduar edhe më tepër situatën, skuadra e Lapit është edhe humbja prej 2-0 e psuar javën e kaluar në udhtim. Kjo është një numër i vogël i spektatorëve të pranishëm në mbështetje të klubit polak Wisla Kraków, që kanë ardhur në mbështetje kryesisht të sponsorëve të klubit, me që klubi Lapit pra ka fushën e dënuar edhe do të luaj pa praninë e publikut, me zatë është ka mbritur një autobus i klubit polak në mbështetje të ekipit të tyre, dhe ja që ata janë prezent këtu në këtë sektorin perëndimor, le ta quajmë tribunën perëndimore të stadiumit Zahir Pajaziti. Lapi ka një ndeshje tepër të vështirë sot, duhet të kaluar edhe vetveten mbas edhe për të mbritur qëllimin, e qëllimi është që të arrijë në rrethën e dytë kualifikues të Europa Ligës, një mision as pak i lehtë për të përmbushur, por megjithatë mbetet të shihet se çfarë do ndodhë. Humbja prej 2-0 javën e kaluar, ndeshje që ndodhet në transmetim të drejtë për drejtë të ajntën e kaluar në televizionin e Kosovës, ndoshta nuk është edhe pasqyrimi më real i asaj çfarë u pa në fushë, sepse pavarësisht golit të shpejtë të psuar qysh në fillim të ndeshjes nga Lapi, në minutat e më pastajm skuadra lapiane arriti që të këndellët të konsolidojë radhët dhe të tregohet skuadër mjaft e rrezikshme, por në anën tjetër nuk duhet harruar edhe faktin që në disa situata skuadra Lapit ishte me fat, sepse në disa raste dhe shtylla e shpëtoi portën e Ilir Avdylit, kurse për ta rënduar edhe më tepër situatën, mbase një humbje prej 1-0 ishte deridikue pranueshme, goli psuar në minutën e 90 dhe humbja prej 2-0 pastaj komplikoi gjërat dhe planet gjithsesi për ndeshjen e kthimit që do të fillojë pas pak minutash. Po sfidat janë për tu te kaluar dhe për Lapi nuk është hera e parë që po garon në kualifikime për garat evropiane. Është një skuadër që edhe në të kaluarën ka garuar në kualifikime për garat evropiane, për Conference League është hera e parë që garon në rrethin e parë kualifikues të Europa Ligës, dhe në rast të mos arritjes së përmbushjes qëllimit që ka e që është rrethi i dytë i Europa Ligës, atë skuadra e Lapit në rast të disfate që shpresojmë të mos ndodh, do të shkojë në rrethin e dytë kualifikues të Conference Ligës. Por 90 minuta, të paktën 90 minuta janë përpara nesh për të parë se çfarë do të na sjellë barafaqimi i dytë i këtyre dy skuadrave. Përndryshe, fusha e stadiumit Zahir Pajaziti ka qenë gjatë këtyre dy javëve të fundit shpesh e revizituar nga klubet tona, sepse këtu ka luajtur edhe Malisheva në takimin e xhirës së parë në Conference League kundër Budućnosti, që kanë portur 1-0 në këtë stadium, por pastaj ishte stadium që nuk i solli fat ekipit të Ballkanit që u eliminua nga Santa Coloma e Andorës tek pas ekzekutimit të penaltive. Shpresojmë që dita e sotme do të jetë me fat për skuadrën e Lapit, do të arrijë të kalojë rrethin e parë kualifikues të Europa Ligës. Ka disa ndryshime në formacionin e skuadrës lapiane për arsye të ndryshme edhe për faktin që ka futbollistë që janë kthyer në përbërje, siç është rasti me Benjamin Eminin që është kthyer pas suspendimit. E do të shohim nëse kthimi i tij do të përkojë edhe me një ditë me fat për skuadrën e trajnerit Tahir Batatina. Pra, të paktën në 90 minuta na presim, nuk ka asgjë për të humbur. Skuadra e Lapit do ta kërkojë fatin e vet. Do të shohim nëse do të arrijë që ta përmbush qëllimin që ka. Pra, po themi, nuk do të jetë as pak e lehtë. Edhe një herë të ritheksojmë, ndeshja luhet pa shikues për shkak të një dënimi të mëhershëm me Lapin. Sezonin 2022-2023, Lapi zhvillon të ndeshin e kthimit kundër Budućnostit në Conference League edhe kishte marrë dënim dy ndeshje pashikues korrekte vitit 2022, pra tash 2 vjetë.
50.000 euro dhe dy ndeshje me ndeshme dyert të mbyllura për shkak të sjelljeve, siç është thënë atë, raciste të tifozëve, hyrjes në dyra në fushë dhe hedhjes së gjësendeve ndeshjes së fishek zjarreve dhe shfaqjes së mesazheve provokuese. Ja, pse duhet parandalon gjërat e tilla, sepse në fund të fundit është klubi ai që e vuan. Po shpresojmë që skuadra e Llapit dhe ndoshta gjithë klubet e tjera të Kosovës janë vetëdijsuar në këtë aspekt dhe nuk do të lëshona momentet e tila jo të mira, sepse do t'ja bëjnë vetëm sherin klubeve të tyre. Sepse duke qenë në një disfat, në një disavantaj për 2-0 pas takimit të parë, asë gjë më tepër se sa një mbështetje e fuqishme e tifozve të Llapit në tribunat e këti stadiumi sot nuk do t'ishte më e nevojshme, por ja që ajo mbështetje mungon sot këtu dhe Llapi duhet të luaj pa prezencën e publikut të vetë zjartë dhe të kërkoj të realizoj një fitore, pse jo, historike. Ja këthimi i kapitenit Benjamin Emini nga suspendimi, këthimi ti pa të dyshim që jep një krah të madhë, një ndim të madhë e ekipit Llapit, por do të shojmë sa do të reflektohet kjo në fushën lojës të ndëruar shikues, shiritin e kapitenin, takimin e gjirës e pare, Barti Hamdi Namani. Formacioni i Llapit, katër ndryshime në përbërën e Llapit, jashtë formacionit jalon Vokri, Ramadari, Rama e Ahmeti, sot startojnë Emini, Musolli, Malice dhe Gashjani, pra në porti Lirë Abdyllë, në mbrojtje Blakqori, Krasnici, Useni, Emini, në mesfush Namani, Musolli më të tërhequr, për para është treshja Malici, Paftio e Gashjani dhe Ahmed Januzi, veterani skuadrës, është në vijen ekstreme të sulmit. Trostin Farugja Kan i Maltës është gjyqtar kryesor i këtij takimi. Përshëndetje edhe asistentët e tij, ndërkohë që në rast të ndonjë paraqitjes së ndonjë nevoje do të konsultohet edhe dhoma e varrit, një shërbim që natyrisht e ofron edhe ky transmetim televiziv që është produksion i televizionit të Kosovës. Formacioni Vislla Krakovët me vetëm një ndryshim në përbërje krahasuar me takimin e javës së kaluar. Mlinski është ai që figuron në përbërje në vend të Patrik Gogol. Është 4-2-3-1 skema që e vendos trajneri Kazimierz Moskal në port Çiçkan, në mbrojtje Jarosh Uriga, Koli Mikulec, në mesfush Sepala e Karbo, përpara edhe treshja Anhel Baena, Sukjenicki dhe Mlinski, dhe në sulm është Anhel Rodado. Grupohen futbolistët e Visla Krakovit pas një fitore me një gol të shënuar në fillim të ndeshjes dhe një gol të shënuar në fund të ati ballafaqimi. Prapë themi edhe njëherë, po të ishte ndoshta disfata 1-0, nuk do të mund të shihej si një ndeshje vështirë për të përmbysur nga ana e Llapit. Musolli sot starton nga formacioni bazë në ndeshjen e gjirës së parë, hyri nga banka e rezervë dhe u ndëshkua me karton të verdhë në atë ballafaqim. Januzi i prin sulmit të skuadrës Llapit. Edhe sot gjyqtari kryesor nga Malta, Farugja Kan, në këtë moment jep shenjë për fillimin e ndeshjes, aksioni parë për lojtarët e skuadrës polake. Llapi përndryshe sot është skuadër shumë më me fat se sa që ishte Malisheva javën e kaluar dhe Ballkani partje, sepse luajnë në termin të njëjtë, por temperaturat janë dukshëm më të ulta sot në njëjtën kohë të ditës se sa që ishin ato dy ndeshje. Pra ka një erë që mes atë, një frym që ka ndikuar në ulje të temperaturave. Fatmirësisht kjo është shumë e përballueshme edhe për lojtarët në fushë, që është më e rëndësishme, për ndryshe edhe mund të jeni hamendur pse vetëm skuadrat e Kosovës luajnë në termine kas të hershme kur temperaturat janë të lartë, për arsye se nuk stadiumi nuk ofron reflektor, prandaj edhe nuk mund të rrezikohet një situatë kur edhe një ndeshje që eventualisht do të mund të startonte në orën 18 të vazhdon të mututje, sepse shihet natyrisht edhe në çfarë ore është perëndimi i diellit, edhe po të shihet si një mundësi e shkurës në vazhdim me penalti plus ndonjë lëndem aty këtu që mund ta zvaris lojën, pra nuk lejohen të shkohen në gjëra të tilla
nuk i lejohet asgjë rastësisht, prandaj janë këto termine kaq të hershme nga ora 16:30, por po them sot me temperatura shumë shumë më të përballueshme se sa që e pam Malishevën dhe Ballkanin. Po në anën tjetër, nëse fati mirë është që në temperaturat janë më të përballueshme, po dëgjoni këta zërat e tifozëve polak, atyre që tham ishte një autobus i tyre që mbriti sot këtu në Putojev, ju lejua hyrja me që të parandaluar nga hyrja në stadium janë tifozët e skuadrës Llapit. Fatkeqësisht në një nga ndeshjet ndoshta më të rëndësishme që i ka pasur Llapi, jo vetëm në këtë vit, por që prej se përpiqet të dalë në garat evropiane. Nuk mund të japin mbështetjet e tyre te skuadra e Llapit. Shohim si do të rrjellin gjërat, megjithatë se çfarë do të mund të bëj ekipi nga Putojeva. Rivonjansore për Wisla Krakow. Largohet topin nga zona e rreptësisë, përpiqet ta evitojnë rrezikun futbollistët e skuadrës vendase. Me të ti rëzuar më një moment aty Ahmed Januzi, i rikëthyre në formacionin e Llapit, Emini në zotrim të topit, bashkë e prën me Januzin, topit e Musolli në mes të fushës. Blendi Baftiu nuk arrin të bashkë e prëj aty me bashkë lëjtarët e ti. Lufton për top atje Ilir Krasniqi, reprezentues i Kosovës, dhe del fitues përballë lojtarit polak. Dhe mbajnë topin në zotrim futbollistët e Llapit. Më saktësisht Maliqi, që sot është startues në këtë ndeshje të kthimit të rrethit të parë kualifikues të Europa Ligës. Ndryshe për skuadrën e Llapit është paraqitja e tretë në garat evropiane. Dhe hera e parë në Europa League, dy herat e kaluara në kualifikime për Conference League. Fillimisht sezonin 2021-2022 ishte eliminuar nga ekipi Shkupit. E pastaj një sezon më vonë nga Budusnosni Podgoricës, kundështari i sëntëm i Malishevës në takimin e kthimit në Podgoricë. Ja tani mundësia për Gashianën, rozot në zonë, nuk sinjalizon penalti gjyqtari nga Malta Kan, duke i fillimisht një rrëzim i lehtë, por mbase një replay pas ndonjë ndërprerje do të mund ta jap të pasqyrë më të qartë se për çfarë bëi fjalë. Në të vërtetë ndryrje palijueshme ndaj Namanit aty dhe goditje dënimi. Ja, edhe një herë momenti kur Gashiani pengohet aty, shtyhet, kapet për fanellën nga ana e Mateusz Mlinskit, por nuk u cilësua si ndërhyrje mjaftueshme për të akorduar 11 metrësh për ekipin vendas. Mbetet 0-0 kur po rrjedh minuta e 6 e ndeshjes në Putojev. Depërtim në zonë të rreptësi, se këthen topin në qendër Namani aty, por nuk arrin Ahmed Januzi të gjej këndin e duhur aty për të rrezikuar portën e Wisla Krakovit. Topi ka dalë jashtë vijës fundore, goditja e parë nga këndi në këtë takim.
Kasim në shtyllën e parë për vend ta kthej topin aty Musolli, por nuk ka rrezik për portën e Anton Çiçkan. Maliçi ishte plakqore në të vërtet me një top të gjatë në kërkim të Hamdin Namanit atje, por pasimi shumë më i fortë se që duhej. Tani Visla Krakow në situatë rrezikshme, por pritje fantastike nga Eli Ravdyli. Fatmirësisht ishte edhe qendrore një tentim nga Olivier Sukjenicki, pozicioni pastër për të shënuar nga ana e Visla Krakowit, pozicion i rregullt. Shikoni më i avancuar është lojtari i fundit i Llapit, momentin që topi shkon në drejtim të Sukjenickit. Mbetet fatmirësisht 0-0 pas kësaj pritje të Ilir Avdylit. Muhamed Huseini sot në pozicionin e qendër mbrojtësit për dallim nga ndeshja e parë. Gashjani tani në këmbë shpejt i afrohet zonës së rreptësisë. Situatë rrezikshme mund të jetë kjo. Mundësi për të goditur e bën këtë Maliçi. A ishte lojë me dorë? Jo, jo, thot sërish gjyqtari. Hera e dytë që Llapianët kërkojnë penalti sot. Hera e parë ishte ndryra ndaj Gashjanit, hera e dytë për shkak të lojës me dorë, por nuk e ka parë ose nuk e ka vlerësuar si të arsyeshme të jap 11 metrësh gjyqtari maltez të situatë, mbase përsëritja mund na jap pasqyrë më të qartë asaj nëse kishin të drejtë të protestonin futbollistët e Llapit. Ja, dhe njërë Maliçi që kërkoj hapësirë për të goditur, topi e ka qëlluar në fillimisht në këmbë njërën prej lojtarëve të Visla Krakovit. E pasta e ka prekur topin edhe me dorë, lëvizje krejtësisht e pavullneshme nga ana e lojtarit polak, prandaj në situatë tillë nuk e bindi gjyqtarin Farrugia Khan. Rivën janësore për skuadrën e Llapit, Huseini. Sot bashkë me këti që ja pasoj topin Ilir Krasniqin dje në pozicion në qendër mbrojtësit, për deri sa në ndeshjën e kaluar Huseini luajti në pozicionin e mbrojtësit të djathtë, sepse në atë ndeshje ishte përfshirë edhe Rama. Ka disa lëvizje pra, përveç 4 ndryshime në formacionin startues të skuadra e Llapit. Blakqori, Maliçi, Namani, bukur bashkëve pranë me Januzin, kombinim në hapsirë të ngushtë. Maliçi trop i ullët drejt zonës aty, a do të kemi korner, lufton për top aty Maliçi, nuk ka kaluar ende, i kthehet me mjaft fat aty sërish topi. Dhe korner, korner në fund për skuadrën e Llapit, korneri dytë në takimin e sotëm. Shohim çfarë do të sjellë
Kë korner tani, një zonë mjaft e populluar nga të dy palët, Blakqori krason drejt zonës, e grushton topin aty Çiçkan, insiston skuadra e Allahut, sërish Blakqori futet në zonë, treptësisht kërkohet penalti, po, apo jo, është karton i verë për simulim. Kisha përshtypjen që gjyqtari po bëhej gati të akordonte 11 metrësh. Në moment që tha të u kap për xhepi dhe ideja ishte që ai ta ndëshkonte me karton të verdh Blakqorin për shkak të simulimit të tij, hera e tretë që skuadra e Llapit kërkon penalti, por as herën e tretë nuk e ka atë. Mikulec, top për sulmuesin Angel Rodado atje. Njëri nga ta që shënoj në takimin e gjirës e parë. Situate rrezikshme krijuar aty në afërsitë të zonës dhe sërish topi në duart e portierit Ilir Avdyli. Aksion i ri për ekipin e Llapit. Namani. Ilir Krasniqi. Blakqori. Bashkëveprim me Maliqin, ndërhyrje e palejueshme ndaj tij. Mohamed Huseini. Bashkëveprim me Krasniqin, presion aty nga Sukjenicki. Blakqori, shumë i lëvizshëm nga krahu i majtë në depërtimet e ti, nuk arrin pa vetë bashkë me prej me Maliqin, këj fundi shkakton dhe rrit të pa regull në sëllë, mbetët edhe me tutje 0-0, kur për rrjedhë minuta e 15 në deshë së këthimit të rrethet të parë kvalifikus në Europa League, ndërmjet Llapit dhe ekipit ligës së dytë të futbolit polak, Wisla Krakow, skuadrës që fitoj kupën polake në edicionin e kaluar. Musolli në krahë të majtë Blakqori. Maliqi për para është Baftiu, Januzi dhe Gashiani. Një treshe mjaftë e rrezikshme, nëse arrin të koordinohet mirë, është vendosë lojë në anën tjetër të fushës Musolli të kapiteni Emini. Namani. Krasniqi. Topi menduar për shkuar në drejtim të Blendi Baftiut, por ndërhyn mbrojtja polake atje. Angel Rodado. Pozicion i dyshim të ishte kjo Sukjenicki në një situatë të vërzirë. Po me që dhe të është offside edhe dukej, nuk thash këtë që ishte në një pozicion të dyshim. Duke te për më i avancuar se sa lojtari fundit i Llapit, të ta shohim edhe njerë, për dalim nga hera e kaluar, po nuk bët, nuk ka asë një pik dushimi, ishte pozicion i pa regullt këtë. Është duke u rishikuar edhe një situata për mes sistemit VAR, sepse si që thamë në fillim të këti transmitimi, jo vetëm sot për ndeshën e par, është garë në cilën duhet të sigurot shërbimi
ose sistemi VAR, po, pra vendimi VAR vendet ai për pozicion të par regullt. Sukjenicki i zënë në offside, betet 0-0. Huseini. Krasnici. Mlinski, dalje atje portierit Ilir Abdyli. Nuk krahasohet temperatura sot shumë e veliqme me temperatura tropikale që i pam për gjatë dy transmitimeve që i prodhoi televizioni Kosovës pra javën e kaluar takimin e parë të Malishevës me Budus Nosnë në Conference League dhe par djena ndeshën e këthimit të rrejt të parë kualifikus të Ligës e Kampionëve ndërmjet Balkanit dhe Santa Kolomës. Sot shumë e përshtatshme. Fatmirësisht. Anton Qiçka në pasim të topit e Igor Sapalla, njëri nga ata realizatorin në takimin e parë. Mikulec. Rotato futët në zonë. Situate rezgjushme mbyllë. Mirë këndin aty Abdyli pas gjuetjes nga Mikulec. Betet 0-0 më dutë. Janë këtu situate për cilave skuadra e Wisla Krakovit për del mjaftë kërcnuese para raportës e Ilir Avdylit. Emini dhe Gashjani, rrezikshëm nga këta pozicione. Elvir Gashjani me një goditje me të majtën aty afër këndit të portës dhe portierit Qiçkan afër golit të përsis Lapi për rendale të bën topin në korner Qiçkan përsëri Lapi që sulmon dhe me ngull kërkon golin e përsis. Shumë e fëqishme goditja e Gashjan për edhe pritja ishte bravo rozin nga ana e portierit Belorus në portën Polake. Rasti më i mirë i Lapit në këtë ndeshje deri më tani. Dërgon sinjale që do të sulmoj natyrisht sepse është Lapi që duhet ta ndjek rezultatin pas disavantazhit 2-0. Ndoshta tani është momenti për ta parë edhe një në replay ai gjuetë të topit me të prerë nga ana e Elvir Gashjanit. Ja dhe njerë, krioj hapsirë me të majtën gjuan fëqëshëm, ja kërkoj këndin për tjeri Qiçkan, për nuk arriti ta tundë rjetër e ti. Rivënja nësore për skuadrën Mysafire. Rotado. Ka përndryshë dhe disa lojtarë dhe skuadra e Wisla Krakovit të lënduar. Topi drejt zonës. Provoj një të gjithë të mënyrë. Ta be fazën të përdjerën Avdyli aty Mlinski për pas sukses. Krosim nga Mikulec. Topi jashtë dijes fundore. Ka disa futbolist prave skuadra Wisla Krakovit të lënduar, si që është Duda, Alfaro e Karbo. Në shërbimit të tyre, trajneri Moskal nuk mund të logarish, por... Të skuadra Lapit u këthuje, si që thamë kapiteni Benjamin Emini. Munek! Munek! Defensive, do në trohe shëgjë, do në trohe shëgjë. Mikulec. Mame Karbo i Sapjego Bokshibi. Betën shirë, do të ndikoj edhe në dheqët të ekipit mungesa trajnerit Tahir Batatina, të të cilin e zëvendësën Burim Shalja që është në drejtim të ekipit sot, ishtë trajneri Fushkosovës që ju bashkua shtabit teknik të klubit të Lapit para pak kohësh. U kompletua në një famyre shtabit teknik i Lapit me Ardhin edhe Burim Shalis nga Fushkosova. Emini, Musolli, Huseini.
Stapit, Mark, Bukanger. Besar Musovë. Krasniqi. Blakqori. Maliqi. Bajena! Namani u ngatrua në një farë mënyrë me topin, por vetëm sa e kreu punë kjo skuadër së Llapit. Januzi prapat e Husein dhe tani Gashiani. Shumë i lëvizshëm, tepër i rrezikshëm, i papërshtatshëm për kundërshtarin. Sërish Gashiani me një goditje. Kësa e radhe provon këndin e afërm të ullët të portës e portjerit dhe Qiçkan nuk arrit sërish ta në poshtë atë, për janë dy goditje të një pasnjëshme në drejtim të kornizës së portës nga njëjti futbolist. Ndoshta edhe do duhet të starton të qysh në ndeshë parë në Krakov javën e kaluar, Gashiani nga minuta e parë. Karton i verdhë për Gashianin tash pas kësaj ndërhyrjeje që e pati. Pas asaj ndërhyrjeje pra ndaj numrit 8 Mark Karbo. Joseph Colli pran topit, do ta ekzekutoj këtë goditje dënimi, ka kaluar gjysma e pjesës së parë, në lojë mjaft energjike, por ende pa gola. Emini do vënë topin jashtë distancore. Trajneri i ekipit polak, Moskal, që ishte i kënaqur me performancën, po saqërisht me rezultatin e ekipit të tij në ndeshën e parë. Mos harrojmë pra që Wisla Krakow pas një periudhe prej më shumë se një dekade kthehet në garat evropiane, edhe duke qenë në ligën e dytë të futbollit polak. Kjo sigurisht që i entuziazmoi edhe më shumë tifozët, shumë besnik të këtij klubi, që është skuadra e katërt më e suksesshme në futbollin polak. Pra si fituesi kupës arritë të dalë në garat evropiane dhe mbështetja e interesimi për klub edhe nga sponsorët vetëm sa është shtuar. Krasniqi. Huseini. Ilir Krasniqi. Januzi. Namani. Blakqori për Maliqin. Maliqi, krosim nga Maliqi, vetëm në kokën e Mateusz Mlinski. Tani Rodado atje përball dy mbrojtësve të Llapit. E ndal, lojtari me përvojë Huseini, është futbolisti i Prishtinës. Emini tani për Blendi Baftiun. Gashiani. Bukur është vendos lojë krejtësisht në anën tjetër, ose të pak të provën të bëjë këtë. Ndërhyri Angel Baena i ekipit polak. Dhe tash, kur ka kaluar më shumë se gjysma pjesës së parë, gjyshtari Maltez Kan ofron mundësi futbolistëve të dyja skuadrave që të freskohen për shkak të temperaturave të larta pra. Ndërkohë që trajneri që udhëhet sot skuadrën e Llapit, Burim Shala, ka një diskutim aty me kapitenin Benjamin Emini. Në basë e mundësie me mirë për të parë disa nga momentet më të mira, të ndeshë të sot me nga këto momentet të mira, shumicën për e tyre i prëdhej Elvir Gashiani, këtu kërkoj një penalti fillimisht. Pastaj Musolli me këtë lëvizje që nuk e zuri në befasi portierin Qiçkan. Pati tentimet e veta, për që ishin kryesisht goditjet qëndrore edhe skuadra e Polonis. E pa diskutim më momentet më të mira të pjesës së parë deri në këto momente ishin ato dy gjuajtjet e Elvir Gashianit. Njëra
e kjo është ajo për çfarë po flisja, gjuajtje në këndin e epërm të djathtë të portës së Çiçkan, intervenim shkëlqyeshëm për hyrje I portierit belaruse, më pasaj pat edhe një goditje të ulët në këndin e tjetër e kundër të ulët Garshiani, por as aty nuk arriti të shënonte. Mbetet pra 0-0 me një skuadër të Llapit që tregua mjaft kërkuese. Edhe Etil duhet të mbetet nëse dëshiron që të kalojë në rrethin tjetër të gareve të të njëjtit kompeticion. Përndryshe në rast se nuk arrin ta bëjë këtë dhe do të eliminojë eventualisht, Llapi do të vazhdonte rrugtimin në ligën e konferencës në rundën e dytë kundër Brondbit kundështar me Gjas. Huseini, Emini, to për Hamdin Namanin, vjen mbështetja nga Gashiani, Elver Gashiani, Emini për Namanin, gabën në pasim të topit Namani, rëmbeu atje Angel Baena dhe Erivan Jansore për Mysafirët. Dalja aty e portierit Çiçkan. Rodado në zotrim të topit. Mlinski në të majtë. Mlinski kërkon hapësirë në për të goditur e Gjenotë, për gjuetja ti ishte jashtë kornizës së portës. Kjo është ai futbolisti vetëm që është ndryshimi I vetëm në formacionin e Wisla Krakovit krasuar me takimin e javës e galuar. Sot ai starton në vend të Patrik Gogol, që është I rregull në formacion. Ilir Avdyli. Namani. Gashiani. Krasnici. Januzi. Topi vetëm dhere të kapiteni Polak Alan Uriga. E rikthej topin në zotën futbolistët e Llapit. Namani. Musoli. Baftiu I gjendur në mesin e tre lojtarve Polak. Arrin disi me mjaft mund të mbaj topin. Ore humba të pastaj në proces Blakqori. Sukjenicki. Mikulec. Uriga. Sapi, sapi, zbieraj się do środka. Karbo. Shumë I fort këtë top atje për Angel Baena në ndërhyn Ilir Krasnici. Por gabën tani në pasim në një zonë mjaftë të rrezikshme. Del me njëherë në pozicion për të krosuar skuadra Wisla Krakovit. Por ja përmirëson nga bimë në ti Krasnici duke I larguar rrezikun tani. Një lojtarit, një potencialit të masë, që është I lirë Krasnici, sigurisht nuk I takon të bëj lëshimë dhe tila, ku ta unë topin në një zonë
dhe periudhë lojës mjaft të ndjeshme. Namalia largon topin, por vetëm deri te Mikullet i cili gjuan në mënyrë krejtësisht të pa kontroluar. Blakçori. Sapi, sapi hoç. Krasniqi. Se gjysmë orë lojë në Podujev, edhe më tutje Lapi 0, Visla Krakov 0 sot në ndeshjen e kthimit, kurse 2-0 në vend në dobi të skuadrës polake nga takimi i parë. Gash, Johani me një lëvizje fantastik aty për dalë për para kundështarë dhe për ta rëmbyrë topin në këtë mënyrë dhe përfituar një goditje dënimi pas përballes me Rafal Mikullec. Shikoni shkathcin se si gjendet në situatë Elvir Gashjani, është një aset i skuadrës së Llapit. Një lëvizshmëri, eksplozivitet, fleksibilitet të paparë, por edhe shpejtësi të frekshme për kundështarë. Pikrish Gashjani do të ekzekutoj këtë godit të dënimi. Shtyllën e dytë atje, rrgjatë këmbën Namani, por nuk arrin të prek topin aty. Në base rrëshqit shumë mund të ketë prekur, por jo të tja ndroj kajën dhe të dërgoja të drejt portës. Ja dhe njerë, e zgjatë këmbën Namani, por e pa mjaftuash me kjo. Hussein në duel me Mlinski. Duele mjaft të vështira, jemi duke përfshirë herë pas here në fushën e stadiumit Zaher Pajaziti sot. Kolli, tani me një top në drejtim të Rodados atje. Sapalla. Rodado. Sapalla gjuajtja, ishte autori golit të parë ndeshjen e javës e kaluar në Krakov, nuk arrin të bashkëveproj me Rodado, praktikisht kombinimi i dy lojtarëve që realizuan golin, atë takimi ishte i pamundur sot këtu. Musolli prapa te Abdyli. Huseini. Namani. Musolli. Maliqi dhe është në vërtet Blakçori që e merë topin tani. Krosim nga Blakçori, vetëm deri te kapiteni Uriga. Vazhdon aksioni Llapit. Maliqi dhe Blakçori në kombinim. Maliqi. Musolli për Namanin. Emini. Sërë ishë Amdi Namani. Gabon, gabon, Amdi Namani aty në përpjekje për ta gjetur Ahmed Januzin. Me njerë pjep mundësi për kundër sërë me kivit të Vislas, për interpret aksionin e Rodados aty Huseini që nisë në një solo kundër sulmin e Llapit tani. Bashkë përën me Gashjani në kranë e djallë. Shumë futbolist e Llapit në zonë të rëtësisë të përton atje Gashjani. Situatë rëzikshme mund të jetë kjo. Po eshte në një pozicion nga i cili nuk mund të gjuante në mënyrën më të mirë, sepse e jerdi topi me të djathë, ndërko që me të majtën Gashjani është teper i rëzikshme. Ja dhe njerë, sa me lehtësi në se cilën situatë te i kaloj këtu sot mbrojtësin e majtë Rafal Mikullec.
goditja e tretë nga këndi për Lapin. Tash për tash, lojtari më i rrezikshëm i Lapit në ndeshjen e sotme pa diskutim, Elver Gashjani, krosim në zonë. Përsëri korner, është i katërt për skuadrën e Lapit në ndeshjen e sotme. Gashjani nga këndi edhe njerë tjetër në shtyllën e para të e largohen rrezikun polakët i kthehet topi Elvir Gashjanit tjetër krosim i tij drejt zonës rreptësisë nuk mund të bëj asgjë i vetëm këtu Anhel Baena në ndërkohë që në përpjekje nga distanca për ta zënë në befasi portierin Avdyli tregohet e pasuksesshme. Musolli, Krasniqi, Besar Musolli, bënat lidhen mes dytë qendrë mbrojtësve edhe në këtë kohë kur Lapi shëndrën formacionin vetë në 3-5-2. Elvir Gashjani ankohet aty në një lëndim në këmbën e djathë, nuk e di nëse bëhet fjalë për atë momentin e para pak qasësh kur tentoj të hynte në thellësi të zonës e rreptësisë, por nuk erdhi shumë mirë në shprehje për të gjuajtur. Do të ishte një handicap i madh nëse Gashjani nuk do të mund ta vazhdonte ndeshjen, sepse ishte lojtari kryesor i Lapit pa diskutim deri më tani sot këtu. Është kombati e djathtë, por e majta ishte ajo që e vuri në vështirësi në disa raste portierin e skuadrës polake gjatë këtyre 39-40 minutave lojë të ndeshjes së sotme të kthimit. Shohim nëse do të jetë në gjendje ta vazhdojë ndeshjen Gashjani, po duket që është në gjendje ta vazhdojë. Kolli, Mikulec, topi për kapitenin Uriga, Jarëq, Rodado, Krasniqi ndërhyn para ti dhe madje me këtë rast ndarjen në mënyrë të palihueshme. Musolli, nëse Lapi arrin që të shënoj ta krijoj përsin edhe qoftë minimale pas pjesës së parë, atëherë gjithë se si skuadra do të ishte më motivuar që ta ndjek edhe më me ngulm rezultatin, pse jo dhe ta kthej ato ta përmbys komplet në pjesën e dytë. Krasniqi, Maliqi, apo jo, ishte Blakqori atje dhe topi për portierin Qiçkan. Ilir Krasniqi, lexon mjaft mirë situatën aty dhe ndal topin, njëkohësisht edhe aksionin e skuadrës Visla Krakovi që po ndërtohej. Namani, Baftiu, Maliqi, Rizej!
Huseini. Gabon Namani aty por me dhe arrin, ta shpëtoj këtë top atje Krasnici. Ës vendos lojën krejtësisht në anën tjetër me një pasim milimetrik Krasnici te Emini. Gashiani. Gashiani. Është tmerri i Mikullet sot në këtë ballavaçi, mas do të mund ta kishte menduar një ndeshje kaq të vështirë që po pritet mbrojtësi majt polak. Gashiani. Musolli topi në zonë, Januzi nuk arrin të quajë mbyllat aty nga Kolli. Blakçori. Blakçori me mjaft fat arrin të shkojë në thellësi dhe goditje nga këndi, është korneri 5 për Llapin. Tari më në fund golin e Persis. Shohim çfarë do të sjellë ky korner. Është i shkurtuar. Baftiu për Maliçin, topi në zonë aty, nuk ka rinë i shkurtë, ishte Januzi atje. Nuk ka korner, vetëm gol out. Ja dhe njerë krosimi Maliçit, ta kishte prekur topin vërtet Kolli prapa Januzit atje. Vështirë mund të thuhet nga ky pozicion. Humbin topin mysafirët. Mundësi e mirë për të ndërtuar një aksion të ri Llapi. Namani. Në vërnes pak sa jepë goditit dhe dënimi. Namani me njerë pasën të Gashiani. Elvir Gashiani. Gjithë një pëthuesit del fitues në këto duelit një për një. Nuk e ka fare problem kundështarin Elvir Gashiani. Dhe shikoni edhe punën që përkryjnë në fazën defanzive. Shumë energjik. Edhe ishte fauli i ti tash ndaj Mateusz Mlinski që jep goditje dënimi ekipit polak. Do shta duhet të kurset nga këto pozicione Elvir Gashiani që mos të rrezikoj eventualisht në ndëshkot me karton të verdhë, sepse do t'ja komplikon të punë në skuadrës të ti. Normalisht pse jo të angazhot edhe në detyrat defanzive, por të kurset kur është rastit të ndërhyrë të startet e ashpra, sepse konsideroj se tash ishte me mjaft fat që nuk u ndëshkua Elvir Gashiani. Sapalla. Baena. Januzi. Ahmed Januzi, nisët për para Gashiani, si gjithë një në qendrë është atje Baftiu. Musolli. Blakçori. Maliçi. Maliçi. Kërkon hapësir për të goditur. Maliçi nuk e gjen Baftiu aty, u ngatrua për një moment me topin dhe e humbi atë. Ndoshta do të mund të bënte më tepër në këtë situatë skuadra e Llapit. Ka kaluar koha e rregullt. Dhe janë paralajmëruar 2 minuta shtesë në Podujev. Maliçi për Blakçorin. Namani.
kap topin në air Çiçkan. Mikulec. Sukjenicki, s'ka ndërryrë të palejoshme, vazhdojnë aksioni nga Mlinski dhe Elir Krasniqi që kontrolën me qëtësimi dhe me gjakë të cisë duatë në mbrojtje. Huseini për Musolin. Malici. Nisë të sërësh për para në Sulin, skuadra Lapin. Do shta mundësia e fundit në pjesën e parë që të arritë e goli e përsis. Malici dhe për të natje nga krahu i majtë dhe më tutje. Tre lojtarë të Lapin në zonë të zërit të përsis. Edhe i katërti. Januzi me kokë, gjuan në mbi port. Lojtarë me përvoj në garat në ndërkëmtare. Nuk arrin të shënoj nga këtë pozicion, pavarësisht se kishte një distancë nga lojtari që po e markonte. 0-0, këtu është fundi i pjesës së parë në Podujev. Lapi, skuadër mjaft e mirë u tregua në këtë pjesë, por megjithatë nuk arrin të shënoj mbetet që të njëjtën gjë ta bëj në 45 minutat e fundit. Edhe shfrytëzoi mundësin, pse jo, që edhe me një këthim të rezultatit të arina rethin tjetët të gareve të njëtit kompeticion. Ne shkëputim nga transmitimi drejt për drejt për të rikëthyër me pami sërish në Podujev pak para startit të pjesës së dytë që ndroni me ne. Ka mundur të avansojmë atje, jo vetëm 1-0, për edhe me më shumë golat, për të të shojmë nëse skuadrën të tjetë ka që këmë gullësit që të arri deri të goli e përsis edhe në pjesën e dytë. Nuk ka ndryshime në formacionet e skuadrave, asë të vendasit, asë të musafirit. Lapi ka edhe 25 minutët tjerë për ta ndjeku rezultatin që se vazhdan të mbetet në disë avantaj pas pjesës, pas ndeshës së partë të cilën e humbi me rezultat 2-0. Nuk do tjetë letë, por me gjithë atë Lapi të regoj që nëse nuk i mungën angazhimi, cilësësi edhe në munges të publikut, mund të arri dhe të rrezikoj portën e skuadrës polake. Në ndërkohë, polaket ishin më të kufizuar në veprimet e tyre në pjesën e parë, kryesisht sulmuan në përmjet kundër sulmeve. Por ai që shkëlqeu në 25 minutë të para të këtij takimi pa diskutim ishte Elvir Gashjani që në dy raste të paktën me golin e tij direkte rrezikoi portën e polakëve, por ai dha kontribut edhe në segmente të tjera të lojës së ekipit të tij. Shohim nëse po ka si rrezikshëm do të jetë Elvir Gashjani edhe në pjesën e dytë tani. Ilir Avdyli. Huseini për Krasniqin. Malici, bukur e hap lojen të Gashjani në kranë e djathë. Kjo është pozicion i ti, Gashjani kërkon hapsir. Kjo është hapsira e ti, pozicion i ti nuk e gjenë me zvatë për të goditur nga distanca. Në fund e humb topin dhe Ilir Krasniqi që del mjaft i fuqishëm në duel, me këtë rast ndalë në një të pa regullt nga lojtari polak ose i skuadrës polake Spanjolli Angel Rodado. Mbyllë aty Alan Uriga sulmuesin e Lapit Ahmed Januzin. Mark Carbo, topi këthyrë prapa të Joseph Colli. Mikulec. Shikoni se si e ndalë aty Musolli mbrojtësin e majtë
të skuadrës polake Mikulec. Jaroç. Baena. Krosim në zonë treptësis. Musole atje përpiqet ta largoj topin, më me zvatë fakt këtë se ka dëbuar jashtë vijës këndore, është korneri parë për skuadrën e Vislas në ndeshjen e sotme. Marë gjithçka në rregull me Maliçin aty. Të shohim. Duket se nuk ka telashe. Ade Maliçi, i cili dje ka festuar ditëlindjen, klubi ja festoi mbushin 27 vjet. Ue, çfarë mënyre për të vazhduar festën e ditëlindjes, do të ishte për të dhe për klubin. Nëse ai do të shënonte eventualisht apo çështë më e rëndësishmja klubi të bënte sensacion për ta përmbyste rezultatin që të kualifikohej tutje. Karton i verdh për Ilir Krasniqin. Zërat që po dëgjon janë të portierit Ilir Avdyli, i cili po përpiqet ta pozicionoj barikadën e bashkëlojtarëve të tij për të parandaluar edhe më të voglin rrezik nga kjo gjuajtje e lirë. Krosim drejt zonës rreptësisë, Kolli, dhe topi do të takoj portierit Ilir Avdyli. Ndryshe trajneri Tahir Batatin është duke ndjekur nga tribunat ndeshjen e sotme. Ato është duke zëvendësuar Burim Shala, duke drejtuar ekipin e udhëhes lojën, siç thuhet në futboll. Blakçori tani në thellësi të zonës depërton atje, mbyllet nga kapiteni Uriga. Krosim në zonë treptësis. Goditje me kokë nga Namani pas sukses. Ishte korneri parë për Lapin në pjesën e dytë dhe i gjashtin në përgjithsi. Hajde,
Bada, bada, bada. Loj, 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 loj! Defendor! Joe, Joe! Sam, sam! Fajna! Sukjenicki. Situata rëzikshme tani nga ana skuadrës poljake, topi rëzikshme atje nga Mikulec. Por që fatmirësisht del jashtë vijës fundore. Ja edhe njerë, deportim fillimisht nga Mlinski, bashkëveprim me Mikulec dhe Blakqori që lejon topin shkojë jashtë vijës fundore. Minuta e 10 në pjesën e dytë të kësaj ndeshje, edhe më tutje pa gola 0-0 në Podujev. Asnjëra nga dy ndeshjet e skuadrave kosovare të luajtura në këtë stadium, në këtë edicion të garave kualifikuese në Evropë, nuk kanë përvënduar pa gola. Gashiani në zotrim të topit, Elvir Gashiani. E mbyllën polakët atë, kanë kuptuar se nga cili pozicion është i rrezikshëm. Namani. Shumë i fort topi për kapitenin Benjamin Emini, cili më datë arrin të shpëtoj për të mos dalë jashtë vijës fundore. Temi Blakqorit. Ilir Krasniqi. Gashiani. Baftiu. Emini prapat e Krasniqi. Musoli. Blakqori. Namani. E i kënë topi fatmirësisht kundërshtari nuk ishte afër Krasniqit. Musoli. Ilir Krasniqi. Huseini me një top, ideja mjafti mirë për ta arritur topit e Januzi, por me za të ndërin në mbrojtja Polake. Sukjenicki, Baena, Jaroq, ja del të zitë nëzjerë, një krosim atje dhe gol. Po thuaj se nga një aksion që ishte i përfunduar pa asë një rëzik, Vesla Krakovjan, Delta Nxjerr, një gol, realizator Angel Rodado. Goli dytë në dy ndeshje i Rodados kundër Llapit, por e çuditshme se si u la anash skuadra polake në atë përpjekje kur topi pothuajse kishte kaluar vijën fundore dhe
s'kishte më asgjë nga ai aksion, nga ai pozicion. Ja del që ta nxjerr golin e përsëritur. Ishte Jaroç që pozicionohet më mirë përpara Husenit në mungesë të komunikimit atje ankohet Huseni. Edhe me kok arrin tan poshtë Ilir Avdylin. Kishte shënuar në minutën e 90 në takimin e parë, shënon sot në minutën e 58 në ndeshjen e kthimit. Në lojë Patrik Gogol inkuadrohet në vend të Igor Sapalas, zëvendësimi i parë në formacionin polak. Në lojë do të inkuadrohet edhe Janis Kiakos, greku i vetëm të skuadra polake, në vend të Mateusz Mlinskit. E kë gol i psuar tani skuadrës së Llapit. Ja komplikon së tepër me punët, ndoshta sinjalet që i morëm nga performanca shumë e mirë në pjesën e parë së Llapi do të mund të vazhdojnë të meritin me në njëjtë dhe sulmonte në kërkim të golit të përsisë. Ky gol e ndryshon komplet situatën. 3 gola në disavantazh Llapi. Duhet të shënoj 3 gola sot këtu për t'i siguruar vazhdimet. Gjë që është vërtet shumë, shumë e vështirë për t'u arritur. Sërish në aksion në shkuadra polake, për ndërpritët aksionin nga Lakqyri, cili humb topin fatkeqësisht, krosim nga Baena. Përsëri rrezik atje, kësaj radhe i përfshir aty edhe kapiteni mysafir Alan Uriga. Por para se topit vinte në zonë të rrotësisë, është në ndërhyrje palijushme e shkaktuar. Goditje dënimi për Vislan. Gogol dhe Rodado pran topit. Goditje nga Rodado. Nërgu të rëziku nga vendosit. Kundështari radhës për Vesla në rundin tjetër të rundin e dytë të Europa Ligës dhe tjetë Rapid i Vjenës, kurse për Llapin kundështari radhës në rrethin e dytë kualifikues në Conference Ligës është Brondby. Natyrisht ka ende loj këtu edhe rreth gjysmore, përfshirë edhe minutat shtesë. Por është një rezultat vështirë për të arritur. Tani do të kemi 3 zëvendësime, natyrisht do të lëviz Llapi, nuk ka asgjë për të humbur. Ardit Tahiri, Ergun Ahmeti dhe Mërgim Cërna Vërni do të kuadrohen në loj. Sa për të jepet ndima mjekësore Adem Malisi tani që del jashtë vijës teknike atje. Do të kryen zëvendësimet e para lajmërua. Largohet Ahmed Januzi pari që largohet. Largohet edhe Huseini. Dhe Maliqi që tashmë është jashtë fushës në kërkim të
dimës mjekësore këta. Të treja zëvendësime të skuadra Lapitën për një hershme. Shohim nëse përfshirja e Ahmetit Tahir me Cërna Vëndin do të sjell ndryshim në lojën e ekipit të Llapit. Number 27, Ahmed Yanusi, has been replaced by number 9, Pulgets of Nagurni. Number 22, Mohamed Hussaini, has been replaced by number 99, Pulgets Tahiri. Lëndim pas lëndimit ta shohim edhe një herë nga përsëritja se çfarë ngjau në të vërtetë këtu. Ishte një goditje pa qëllim që se duket me bryl prapa nga lojtari polak që e la të shtrir aty Namanin. Gol i shënuar në minutën e 58 që rodhë pikrish nga kjo situatë, krosim nga Jaroq nga djatha Huseini, fare nuk e kishte idenë se ku gjindej Angel Rodado dhe me një goditje me koka rinë tam poshtë të portierin e Llapit Ilir Avdyli. Pra, dy gola në dy ndeshje nga Angel Rodado kundër Llapit. Do të largohet përkohësisht Hamdi Namani jashtë fushës. Namani janë kota të poshtë se ishte e qëllemshme ndëryrja e lojtarit polak prapa me bryll, por këthe tani në fush për të ndimuar bashkë lojtarve. Në pak se 25 minuta lojt dhere në përfundim të kohës të regullt. Llapi 0, Wisla Krakow 1 sot dhe 3-0 në favor të skuadrës polake, rezultati përgjithshëm nga të dy takimet. Krasniqi. Blakqori. Cërna Vërni dhe Namani tani në një mundësi mjaft të mirë të për Gashianin atje. Ja frot zonës rëptësis, futët brenda saj. Gashiani, i rëthuan nga tre futbolist, pas zhide për momentin. Musoli, prapa të Emini, sërish Gashiani. Elvir Gashiani. Baftiu tani me një lëvizje fenomenale për u blokua në qastët e fundit atë. Mjaft mire kontroloj topin në ajer dhe me një volej goditja mundua që me një rolling goditje të shënën të në portën e polakve. Vetëm goditje nga këndi e shtata si pas evidencës son për skuadrën e Llapit. Kroson Gashiani nga këndi. Largohet topi aty nga Uriga. Kjakos në një kundërsun për skuadrën e Vislas, ishte pozicion i par regullt për Angel Baenan. Blakqori, Namani të në nëzotim të topit, Cërna Vërni është në zonë të reptësis. Korner për sëri.
Sereshan Kota atje e përshinin Namani në një lëndim në dhëmbë kur e goditi lojtari polak pak qaste më parë. Ergun Ahmeti nga këndi krosën atje. Goditje me kok! Gol! Offside! Shënon Blendi Baftiu, por goli është i pavlefshëm. Fatkeqësisht. Do të presë për disa qaste për tjera ty, sepse situatat do të rishikohet. Ja, dhe njerë krosimin e Ergun Ahmeti nga këndi. Gjuajtjen po ishte në thellë në offside Blendi Baftiu aty. Por gjithse se instinkti një lojtarit të sulmit të regon edhe klasin e ti në këtë ras, pavarësisht se goli me të drejta në lojtë përshka këtë pozitës jashtë loje, me të 1-0 për Vislan. Mikullet, s'ka metur e shtrir atje Gashjani, ngrihet tani. Sukjenicki, ja del të krosoj në zonë, largon topin aty Blak Qori. Edhe 20 minuta deri në fund. Shumë energjike ishte skuadra e Lapit në pjesën e parë, sërish gjyqtari maltez kanë thret për një minut pushim, le ta quajmë kushtimisht momentin kur i fton futbollistët dyja skuadrave për të freskuar krejtësisht e kuptueshme në këto ditë nxehta vere në Kosovë, por po e themi edhe njëherë, sot temperaturat ishin shumë të ulta krahasuar me dy ndeshje të tjera të skuadrave kosovare që u zhvilluan në këtë stadium, dhe ky stadium do të mirëpresë edhe ndeshjet të tjera të skuadrave kosovare që do të vazhdojnë rrugtimin në garat, në kualifikimet për garat evropiane, duke nisur edhe nga Llapi, madje që do të vazhdojnë në rrethin e dytë kualifikues të Conference League-s, pa dashur që të paragjykojë rezultatin e përfundimtar të takimit të sotëm. Në rast se eliminohet Llapi, shkon pra në rundën e dytë të Conference League-s dhe ballafaçimin do ta ketë me Brondbin. E momenti që i ndan skuadrat në ndeshjen e sotme, kjo ishte e minutës 58. Krosimi nga Jaroç dhe realizimi nga Angel Rodado. Ndërkohë Blendi Baftiu shënoi në këtë mënyrë, po fatkeqësisht goli ishte i pavlefshëm për shkak të pozitës jashtë loje. Rivënja nësore për Visla. Gashjani. Namani. Blak Qori. Topi fort për Ergun Ahmetin atje. Blak Qori futët në zonë. Blak Qori krosim drejt zonës. E ullë topin atje dhe kotet portën për mrekulli Ardi Tahiri. 1-1 para zonë rezultatin Llapi. Minuta 73, Ardi Tahiri shënon për 1-1.
një gol me një goditje nga vendi. Lojtari që erdhi si përforcim para pak kohësh të skuadra e Lapit nga Dinamo e Shqipërisë. Është futbolisti dykoriku të pesës dhe tritës shënon pas krosimit të Blakqorit këtu e ndalë mirë topin, flehe drejt portës me një goditje nga vendi. Afër pikës e 11 metrëshit, Ardit Tahiri qëllon sakt për 1-1. E kjo du ta motivoj skuadrën e Lapit. Ndoshta një gol si kjo i ka munguar Lapit në pjesën e parë që skuadrët tjetë shumë më me energji të mirë për pjesën e dytë, por nuk është vonë asë njëherë. Hamdin Avani është larguar nga loja. Valmir Veliu ka hyrë në vend të ti dhe është dhe Arianit Hasani është i kuadruar në vend të Elvir Gashianit. Zëvendësimi 5 në total për skuadrën e Lapit. Natyrisht skuadra s'ka çfarë të humbë, ka ende ku deri në fund dhe s'ka korner. Tani topi do t'i takoj portierit skuadrës Mysafire Çiçkan. 14 minuta deri në fund të kohës së rregullt. Blakqori, Veliu, Musolli, Blakqori, Valmir Veliu, të atje ishte kjo pasim për humbi të lojtarët e Lapit. Rotato, Gogol, shkondërërë të paljushme, afer ishte gjyqtari Maltezat. Vazhdon Lapi me këta aksion, Cërnavërni. Është faulli shkaktuar në fazën e sulmit nga mërkim Cërnavërni. Për shkak të vënesë së lojës me karton të verdhën të shkuar kapiteni ekipit Mysafir Allan Uriga, lojtari i parë që futet në regjistrin e gjyqtarit maltez. Nga ekipi polak është Uriga, më herët e Lapi është ndëshkuar Krasnici. Çiçkan. Bravo Musolli. Musolli. Baena. Rodato. Bravo, bravo, hajde mërgjim, hajde mërgjim. Odi, me Duncan. Hajde Veliu, hajde Veliu. Nga loja është larguar Angel Baena, kërësën është të kuadruar Marius Kutva. Substitution për Bisla Krakow. Angel Baena has been replaced by number 50, Marius Kutva. Hajde më shpejt, hajde, hajde, musulën! Hajde, bërë! Ej, refer, ej! One minute. Jarosh Mirimanjan Sore. Sukjenicki. Patrick Melio,
Patrik Gogol pran topit. Proson Gogol. Baftiu. Mark Carbo. Edhe saksisht 10 minuta deri në fund të kohës së rregullt në të lojës në Podujev. Lapi 1, Wisla Krakow 1. Hajde pak, hajde pak. Bravo Ilir, bravo, hajde. Izi. Hajde, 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 hajde. Lakçori me rivën janësore. Cërna Vërni. Uriga. Musoli. Ergun Ahmeti tani me një top në drejtim të Tahirit atje. Që shumë duele posaçërisht me Joseph Collin. Lakçori ul topin aty në mes të fushës për Ergun Ahmeti. Musoli gabon në pasim. Sukjenicki. Rodado. Mikulec. Do të ketë korner? Jo, nuk do të ketë korner. Topi për portierin Ilir Avdyli. Ikin minutat dhe gjithnjë më pak kohë për Lapin që të arrit të realizoj dhe dy golet dhe tjerë për t'i shmangur eliminimit në kohë të regullt, t'a qojnë deshin në vazhdime. A do të ndodhë kjo, a do të arrit të gjeneroj energji, shtes skuadra e Lapit. Edhe pas atyre zëvencimeve që i bëri dhe që jo të bëjt të pamundurën nga jo që duket momentalisht dhe bëjë hapin madhë më tutje. Veliu për Baftiun. Karin pasimit e Cëva Vërni. Gogol. Nuk e në kënë shtëndimin e bashkëlitarëve të ti Gogol për malë 2-3 futbolistëve të Lapit. Gjepa Gjendi. Krasniqi për Eminin. Musoli. Apo Gendi, apo Gendi, hajde, hajde, apo. Apo, apo vija. Lakçori. Ka për në pasin, vetëm dhe të jarë që asistuzit e goli i skuadrës polake. Sukjenicki ga bën, Ildir Krasniqi është aty. Musoli, Ahmeti, Emini. Hapu Veliu, hapu Veliu, hapu Veliu, mështë me, hapu apa. Hajde Musoli, Musoli, merë top Musoli, Musoli. Krasniqi me një lëvizje relativisht riskante, për nuk e të ishte i sigur në ato që parë përbënte, në rrurje palejueshme nda i Vjaroq nga Ardit Tahiri, pëse duke të parë mund të kemi mënduar që ishte në rrurje pare të shkaktuar nda i Ardit Tahirit. Hajde, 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 h
Krasniqi. Edhe 5 minuta deri në fund të kohës së rregullt. Musolli rrezikon pak sa këtu Musolli dhe këtë mbajtje të panevojshme ndoshta të topit Avdyli. Pasimi sërna vërën aty për i gabuar Kutva. Pozicioni rregull duke të jetë kjo për ndëryri shkëllqysh në ati nga lirë Krasniqi është në rast në vëpse tash ku përkohë që mizu atë ishte pozicioni pa rregull. Zëvendësim tjetër të skuadra polake në lojë do të inkuadrot Piotr Shtarzinski në vend të Olivier Sukjenicki. Zëvëndësim të Visla Krakov, ljarëgohet nga loja me numërin 19, Olivier Sukjenicki. I kuadrot në loj me numërin 22, Piotr Stasicki. Sëtë gjushëm për Visla Krakov. Musolli për Blakqori. Veliu, Blakqori për sëri. Po kuptohet, Blakqori e Veliu, rivën i ansorë për Vislan. Pozicion i regull do të jetë kë. Shtarzinski sa po inkuadruari në lojë në duel aty me Blakqori. Topi për Avdylin. Hajde, ma shpejt i njërë. Topi gjatë i Krasniqit. Musolli. Gatërohet të si për e mbanë, topin e dhe të falë për vojës e ti. Ndajë në mund të pare në meni ere egzekutën. Për do të vetë prap hapa, disa hapa më prapa për të arje egzekutuar këtë godit dhe dënimi. Veliu. Nuk arrin të ndalë të top Valmir Veliu atje. Starzinski. Rod Blakqore aty pas balafaqimit me Gogol. A, është vërtet ka që ashpër ndëryrë ndaj Blakqorit sa është reagimi i këtij të fundit, ngrihet me zëdhënë të shpejtë në këmbë Blakqori, besoj i gatshëm për të vazhduar ndeshjen. Krosim drejt zonës. Krasniqi. Përsëri të për Veliun, kësa rrave shumë i fort pasimi. Kutva. Aksioni Vesla stani goditje dhe për tem në zonë. Goditje ojnë. 2-0. 2-0 dhe
Game over, mund të quhet lirisht, është Greku Janis Kiakos, që shënon në minutën e fundit të kohës së regut. Për sëri, Vesla shënon gol në minutën e fundit, si të shënoj edhe javën e kaluar në Krakov. 2-0 në ndeshën e parë, 2-1 sot në ndeshën e kthimit. Vesla Krakov me skor në second goal, by number 20, Janis Kiakos. Si që dhe të gjuat janë 4 minuta shtes në Podujev, por ky golin dyt i skuadrës Vislas në minutat e fundit e ka dhëmë përgjigjën për fundimtare rrëth fatit të skuadrës Lapit për këtë edicion të gareve. 4-1 rezultati përgjithshëm në dobi të ekipit polak. Ta loj shtes të paralajmëruara e para pothuaj se kaloj tashma. Nuk ka zgjë nga ky presion i Ardit Tahirit aty. Anton Çiçkan. Lakçori. Pozicion për të shënuar skuadra e Vislas në kërkim të golit të tretë. Dalë këtë gjuetje Ilir Abdyli atje. Ylli i bardhë, kështu e ka në ofkë në skuadra Visla Krakov dhe pikrisht një këngë dedikuar Ylli të bardhë janë duke kënduar këta tifozët e Vislas që udhëtuan sot në Podujev. Sërna Vërni. Darin të topi Veliu aty, ndërin në më shpejt futbolistët polak. Ahmeti, Tahiri, ja plojen mjaft mirë në anën e djath. Topi drejt zonës dhe reptesis, e largëm përfundimisht atë Marius Kutva, insiston Lapi. Gogol. Ergun Ahmeti, ndoshta aksioni fundit, mundësia fundit e skuadrës së Lapit në këtë ndeshje. Veliu. Fundi ndeshjes është kë Lapi humbe dhe ndeshjën e kthimit në rrethën e parë kualifikues të Europa Ligës nga skuadra polake Vislë Krakov. 2-1 rezultati ndeshjes së sotme, 4-1 rezultati përgjithshëm nga ballafaqimi në dy ndeshje me Vislë Krakov.
Lapi do të vazhdoj rrugtimin në Conference League me Brondbin, balafaqimin me Brondbin dhe skuadra e Wisla Krakowi do të balafaqohet me Rapid Vienna. Ne tash largohemi nga pozicioni komentimit për të zbritur poshtë shkallëve dhe për të marrur prononcimet e disa prej lojtarëve të Lapit. Në ndërkohë mund të ndiqni momentet më interesante të kësaj ndeshjeje sot të zhvilluar në Podujevë.